Nasıl yapılacağım videoda ona ne butonu subscribe. Kohë par, a ishte një druvar, që jetonte në një shtëpi pranë pyllit me gruan dhe dy fëmijët e tij, Hansel dhe Gretel. Çdo ditë, druvari shkonte në pyll për të prerë pemë të dëmtuara, dhe drurin që merte e shiste, për të blerë me paratë fituara ushqime. Druvari e kishte gjithnjë e më të vështirë të gjente dru, dhe kjo ja vështirësonte të blinte ushqime. Një natë, gruaja e tij e mërzitur me fëmijët e druvarit, si edhe shumë e uritur, kur të gjithë po flinin, filloi të mendonte me zë të lartë. Jemi shumë në këtë shtëpi. Duhet patjetër t'i largoj këta fëmijë dhe kështu s'do të kemi më nevojë të ndajmë ushqimin. Nesër, me patjetër do t'i lënë në pyll dhe do të shpëtoj për tyre një herë për gjithmonë. Hansel, që nuk e kishte zënë gjumi tamam, dëgjoi çdo gjë që gruaja e babait foli. Atëherë, thuri një plan në mendjen e tij, të cilin do të niste ta zbatonte sapo gruaja të flinte gjumë. Doli nga shtëpia dhe mori disa guriçka që do të ndihmonin të gjente rrugën. U kujdes që të zgjidhte nga ato më të shëndritshmet dhe nxitoi të shtrihej sërish në krevat. Të nesërmen, ende pas bardhur mirë, gruaja e babait i zgjoi fëmijën dhe u tha: "Eja zgjoni, babai juaj është i lodhur dhe sot do të shkojmë ne të mbledhim drunë në pyll." Fëmijët u ngritën dhe ndoqën nga pas. Ndërkohë, Hansel nisi të zbatonte planin e tij. Gjatë gjithë rrugës ai hidhte guriçka që kishte mbledhur mbrëmjen e mëparshme, me qëllim që të gjurmonte rrugën. "Tani që jemi në mes të pyllit, unë do të pres disa drua ndaj tej, ndërsa ju grumbulloni shkarpat që ndodhen përreth. Do vit ju marr më vonë." Ju drejtua gruaja dhe u largua duke i lënë vetëm të dy të vegjëlit. Dielli perëndoi dhe erdhi nata, dhe gruaja e babait nuk po kthehej për timan. Gretel filloi të friksohej. "Hansel, humbëm, si do ja bëjmë tani?" Mos u mërzit, Gretel, shiko, këto guriçka janë rruga jonë për në shtëpi. "Të lumë, Hansel, ishte një ide shumë e mirë," tha Gretel, tani e qetësuar, dhe bashkë me të vëllain ndoqën gurt për të gjetur rrugën për në shtëpi. Babai tyre, që ishte tepër i mërzitur sepse gruaja e kishte thënë që një ujë kishte marrë fëmijët në pyll, "Babi!" u lumturua shumë kur i pa. "Bitemi." Gruaja e babai, tepër e nxehur, vendosi që të çonte përsëri në pyll, por kësaj radhe e mbylli derën që Hansel të mos mund të dinte për të mbledhur guriçka. Ajo në mëngjes herët i zgjoi sërish fëmijët për të vijuar planin e saj. "Ejani, do të shkojmë sërish të mbledhim dru në pyll. Babai juaj është tepër i lodhur dhe duhet ta ndihmojmë." Fëmijët e kuptuan se çfarë do ndodhte, kështu që rëmbeu një copë nga tavolina dhe me thërmijat e saj vendosi të gjurmonte rrugën. "Hansel, jam shumë e mërzitur se do na lë në pyll." "Mos u mërzit, zemra e vllajt." Ai vazhdonte të hidhte thërmijat gjatë gjithë rrugës dhe kur arrite në mes të pyllit, gruaja ju tha: "Ju mblidhni këtu shkopin, unë po shkoj pak më tej dhe do vit ju marr më vonë." Ata pritën dhe gruaja sërish nuk erdhi. Hansel e kuptoi nga sytë e Gretel që ajo ishte e friksuar. "Mos u shqetëso, motër zaime, unë kam lënë gjurmë për të gjetur rrugën për në shtëpi." Por Hansel filloi të kërkonte përthërimet, pa që ato ishin zhdukur sepse çdo shtëpyllit i kishin ngrënë. Tani Gretel edhe më e mërzitur i tha: "Hansel, humbëm, si do ja bëjmë tani?" "Do ta gjejmë vet rrugën," tha Hansel dhe mori motrën për dorë duke ecur nëpër pyll. Të dy fëmijët, tani të lodhur dhe të uritur, e kishin gatëruar rrugën. Por sa po filloi të zbardhte dita, ata u gjendën përballë një shtëpie të mrekullueshme. Muret i kishte prej biskote dhe gjithandej gjeje karamele dhe çokolata. "Ua, wow, kjo qenë një shtëpi e mrekullueshme," tha Gretel e habitur dhe pa e menduar gjatë, filluan të hanin shumë të lumtur ëmbëlsirat. "Qenë këta mi ujë që përbrej në oborin tim,
u dëgjua një zë i ëmbël që vinte brenda shtëpisë. Dera u hap dhe doli një grua e moshuar prej saj. Kërkojmë falje, po ne kemi humbur rrugën dhe jemi shumë të uritur. Të dashur vogëlush, po pse nuk trokitët? Unë ka plot ushqime të shijshme brenda. E jani, futuni brenda që të hani ushqime nga më të mira që keni provuar ndonjëherë. Hansel dhe Gretel ishin kaq të uritur sa nuk e menduan gjatë që po hynin në shtëpinë një të panjohuri. Gruaja i shtroi një tavolinë të mbushur me ushqime. Ata hëngrën dhe i treguan gruas që kishin humbur në pyll dhe po kërkonin rrugën për të kthyer. Veshjet e mi duhet të jeni të lodhur. E ja të pushoni. Nesër e gjem bashkë rrugën për në shtëpinë tuaj. Fëmijët e ndoqën dhe ushtrinë në dy krevat tepër të butë dhe të rehatshëm. Ata fjetën më njëherë. Por kur erdhi mëngjesi, Gretel e gjeti të zonjën në shtëpis mbi kokë. Qau me njerë nga krevati! I thira jo me një zorë dhërues, ndërko Hanselin e tërhoqi nga krau dhe e futi në një kafas që ndodhi në fund të dhomës. Sa i shishëm do të jetë kër të ketë dhe pak më te për mish. Tha jo duke par nga Hansel. Tani direkt në kushin, ka tuaj për vullajnë të që të shëndoshët. Urdhëroj ajo Gretel. Dhe kështu vajza e vogël çdo ditë ushqente të vëllain, por sa herë zonja e shtëpisë shkonte për ta kontrolluar nëse ai ishte shëndoshur, duke qenë se nga mosha shikimin e kishte pak të turbullt, Hansel nuk i tregonte gishtin, por një kockë pule. Kaluan ditët dhe zonja e shtëpisë nuk po vërente asnjë ndryshim. Atëherë vendosi që nuk do ta priste më. Erdhi koha ta pjekim. Nisi shpejt furrin, ta bëjmë gati për të pjekur këtë vogolush. Gretel u mërzit shumë. Kur zjarri u ndez, e zonja e shtëpisë i kërkoi Gretel të kontrollonte nxehtësinë. Gretel e friksuar i tha: "Nuk shikoj dot, smunem të arri." Atëherë zonja e shtëpisë i natosur u afrua vetë drejt furrës. Ky ishte shansi i Gretel. Mori fuqi dhe shtyu me tërë forcën që kishte gruan brenda furrës. "Ura, shpëtuam!" Thiri ajo shumë e lumturuar dhe nxitoi të lironte të vëllain. "Sa i lumtur jam!" Tha Hansel pasi u lirua. Duke parë rreth rrotull shtëpis, ata gjetën një thesar të madhë. Morën monedha dhe gurë të çmuar për t'i çuar në shtëpi. Më pas, u nisën të gjenin rrugën që të të çonte në oborin në shtëpisë të tyre. Tani, më me kujdes, filluan të shihnin vende që kishin kaluar për t'u orientuar. Më në fund, ishin në obor. Aty ban babajnë që po qante. Babi! A i, sa i pa u gëzua dhe s'po ju beson të syve. Fëmijët e mi, sa shumë kam kërkuar për ju. Kër gruaja ime u këthuja sërish pa ju, unë e dëbova nga shtëpia. Por mendova si ju huma për gjithmonë, sa shumë ju dua. Babi, edhe ne të duam shumë. Mos u mërzit, babi, ja ku jemi për sëri pashk. Kemi edhe një surprizë për ty. Po dhe fantastike. Ata i treguan historinë që u kishë ndodhur dhe ku i kishin gjetur thesaret. Tani, ishin sërish bashkë, nuk ishin më të varfër dhe do të mund të jetonin të lumtur.